أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فلندريمت لأفضريمت ينبر الله جل جلاله Salatet dhe selamet, përshëndetit dhe duat tonë më të mira, jenë për më të mirë në gjithë pejgamberve Muhammedin të birin Abdullahut, mbi Alibetin, familjen e ti të pastërt, mbi sahabët, shokët e ti të ndërshëm, dhe mbi gjithë ata të cilët e pasaj sunetin e pastërt, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, dhe ditën e gjykimit. Ndërum vleza dhe motra, në vazhën e ligjëratave tona, ku jemi duke folë, për shëmbëltyrën e Muhamedit alayhi salatu wassalam, të cilin Allahu Teala dërgoi si shëmbëltyrë për tërë njerëzimin, e sidomos për besimtarët, besimdrejtit, të cilët besuan Allahun Teala në mënyrën siç u kërkuu prej tyre, duke pasur fjalën e Allahut, Kur'anin famlart, dhe duke pasur shëmbëltyrën e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Tërë jeta jonë është dhe duhet të jetë në përputhje me parimet e krijuesit tonë. Është ai i cili na i përcakton normat. Ai na tregon që është e lejuar prej ushqimeve, që është e ndaluar. Ai na tregon që është e lejuar prej veshjeve, që është e ndaluar. Ai na i tregon edhe se si duhet të jetë sjellja jonë me gratë tona, sjellja jonë me fëmin ton, me prindrit ton, me vlezrit motrat tona, me shoqërin ton, e para se gjithash me zotin ton. Normat e moralit nuk merën prej shoqëris. Normat e moralit dhe gjdo gjo tjetër merën prej krijuesit. Dhe Allahu Teala e dërgoj Muhammedin a.s. si shembulli më i mirë. Dhe tha, lekat kene lekum fi Rasulillahi uswetën hasene, dhe ju në dërguarin Allahut e keni shembullin më të mirë. Për çdo gjë, shembull në adhurim e ke Muhammedin a.s. Shembull në sjellje e ke Muhammedin a.s. I cili tha, inna ma bu'ithtu li utemmima makarim al akhlaq, Allahum ka dërgu përveç tjerash, përveç se me na mësu rrugën drejt Zotit tonë, më ka dërgu që ti plotësoj vlerat të fesnikroj moralin tuaj. Andaj, nëse sheh sjellet e Muhamedit a.s., sheh me të vërtet një njeri i cili ka qenë në nivellet gati të përsosshmërisë së mirësjelljes, si bashkëshort, si prind, si pejgamber, si udhëhec, ushtarak, si besimtar në raport me besimet tjera, si tregtar, në gjitha poret e jetës, shembullin më të mirë ka dhënë vetë Muhamedi alayhi salatu wassalam. Andaj edhe gjejmë shumë rivajete, shumë transmetime, shumë hadithe nga shokët e tij, të cilët na tregojnë për mirësjelljen e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Dhe na tregojnë se si sillej Resulullahi sallallahu alayhi wasallam. Sa herë që e takonin pejgamberin alayhi salam, e shihnin një njeri i cili vërtet ishte shembull i përkryer i mirësjelljes një njeriut. Nuk i kishte atë mendemadhsinë e liderit apo mendimasin e kryetarëve, apo mbretërve, por ishte shumë modest dhe ishte shumë i afërt me njerëzit. Për shembull, Amr ibn al-As thot, pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur bisedonte me njerëzit, bisedonte me ftyrë të kthyme, ka bashkëbisedusi. Për shembull, disa njerëz që sot, kur fol me ta, nuk e shiqen bashkëbisedusin. Ose është në telefon, ose është në televizion, ose mundohet me tregu një neglijencë apo një neglijim të personit në fjalë, përveç nëse e ka ndaj interes. I tillë nuk ka qenë Muhamedi alayhis salam. Kur ka folë me njerin, e ka shiqu,
në ftyrë dhe i ka shequ në sytë e ti. Në drejtoj me ftyrë dhe në fliste ashtu, sa që mendoja që mas shumë të mu për më dënë. Kër fliste Muhammed a.s. e jep të ndjenjen, thot kjo sahabi, se pejgamberi a.s. Mësë shumë të më dënë mu, apo e ndia vetën se e mune personi mëj mirë. Edhe u trimru një ditë Amr ibn al-As, dhe i tha Resulullah sallallahu sallam, ja Resulullah, oj, dërgu mjë Allahot, kush është mëj mirë? On a Ebu Bekri. E dinin që Muhammed a.s. ishte shok me Ebu Bekri radiallahu anë, që është prej rinin së hershme ti, periudan edhe para pejgamber lëkët. Shoshrohi me Ebu Bekrin, të zine ka pas gati se bashkë moshatar të vetin. Ka qenë vetëm 2 vite më i ri se Resulullah sallallahu aleyhi wasallam. Tha, kush është më i mirë, unë apo Ebu Bekri? Tha, Muhammed a.s. u përgjigjë dhe tha, Ebu Bekri. E tha, unë apo Omeri, cili jemi më të mirë, o i dërgumi Allahot? Tha, Omeri. Pastë i tha, kush jemi më të mirë, unë a Uthmani? Radiallahu anë, Allahu qofti i kënaqur me ta, tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, Uthmani. E shihni renditjen e njerëzve të cilët pas vdekjes së pejgamberit alayhi salam edhe janë bërë pritar të umetit dhe janë bërë halife të muslimanëve. Mas pari, a unë a Ebu Bekri, pastaj a unë a Omeri, pastaj a unë apo Uthmani. Se i dinte se këta njerës i dënte dhe i qmën të Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Zati për Ebu Bekrin, nuk kom nevoj të flasë më shumë se sa që Allahu Teala e ka quajt shok të Muhammedit alaihi wasallam. Dhe kur i tha shokut të ti në shpel, la tahzen inna Allahe ma'na, mos u mërzit se Allahun e kemi me ne. Dini, e pat bashku uthtar të veti pejgamberi alayhis salam, kur është përngull prej Mekës në Medine, Allahu kur i dha leje, ka mur pejgamberi alayhis salam afër vetit, vetëm Ebu Bekrin radiallahu an, dhe Allahu e përmendi i tërthurazin në Kur'an dhe i tha se ky është sahibi yt. Sahib është shok, pande edhe sahabi quhen, shok të pejgamberit alayhis salatu wassalam, që e merë në pronsi, e menë në mbrojtjen tënde, shokon e mirë. I kjo e pyti, u përgjigjë, mëj mirë është Ebu Bekri, pastaj Omeri, pastaj Uthmani, radiallahu anhum, thët, kun tha dhe e vërtetoj këtë, thash, ma mirë mos ta kësha pytë fare, pejgamberin, alayhi salatu wassalam. Ali pejgamberin, alayhi salatu wassalam, aq mirë silej, me individ, në shoqërinë e ti, sa që jep të ndjesinë se, a është personi me vlerë dhe a është person shumë i dashur dhe i afert pejgamberit alayhi salatu wassalam. Hadithin e fjalë transmeton Ebu Buhariu dhe Muslimi. Ne sot, subhanallah, këtë ndjenjë nuk e u japim fëmijëve tonë. Ne këtë ndjenjë, se ata jëmë të posaçëm, për ne nuk e japim edhe grave tona. Ne nuk e japim edhe prindërve tonë. Për lemo, shoqërisë apo kolegëve tonë. Edhe Muhammed a.s. kër e pa një sahabi, një shok i cili i thaja Rasulullah, unë e tu filanin, që kaloj pranë tyne, tha pejgamberi sa, a i ke të regu që e dënë, tha jo nuk i kom të regu, tha shko dhe të regoj se kjo është tënë dashurin mes juve, dhe opresionetin dhe rumë dha, kur ta dëndi kënë përhirtë Allah Ta'ala, përshkak namazit ti, përshkak agjerimit ti, përshkak se ledzën shumë Kur'an, jep sadaka shumë, e ndihmën fjarën Allahot, pas ta ndihmën edhe rëpët e Allahot, aty ku ka nevoj, gjithmon është humanitar, edhe është i dobishëm për familjen dhe shoqërin e ti, këtë person të të me dashë se cili prej neve. Sot, kur ta shedi kënë të këtil, ti duhet me e dashët, se është për me u dashët. Dhe kur ta dhe du të më shku me i thonë, unë ty po du për hirë të Allahu Teala, s'kom kur farë interesi për ti. Sot, vetëm si të kemi interes, neve e shohim se e shprehim dashurinë ndaj të tillëve. Kur ke një pozitë, kur ke një famë, kur ke një pasuri,
Një gjë që i lidh të tjerët, me të afru sheh njerëzit jenë të shumë për rrëth të e. Dhe për momentin që shpenzot pasuria, e humpë, momentin që largosh për pozitës, momentin që reflektorët e famës jenë largu prej të e, largohon edhe interesqit për rrëth të e. Dhe kjo është një prej mirësive që Allah Ta'ala do të herë e për robet, kur për kundra sa që robi mendon se Zoti ia mund një të mirë, si kur që është pasuria, pozita, apo fama, cilë ja zakonisht është e dëmshme, po nuk dite me e menagju, mendon se është një fatkeci për to, për në realitet, shpesher e she se është mirësi, se tu ka dhonë ko më tepër me umar me Zotin tëndë, dhe tu ka dhonë më tepër me i selektu shokt e vërtet, me i pase kush në të vërtet ka dash personalitetin tënd e jo famën tënde, pasurin tënde, apo pozitën. Shë kush ka qenë interesqi dhe kush ka qenë njëri i cili vërtet ka pas konsiderat për personalitetin tënd. Pejgamberi alayhis salam ka qenë shumë i butë me njëzit për rreth ti, qoftë me gratë e veta, qoftë me shëptort e ti dhe shokot e ti. Tregon Enes ibn Malik, thotë kam shërbi u Muhammedin a.s. 10 vite, në në vetë të qeni vogële, pa të pru të pejgamberi a.s. që mi u gjindë Rasulullah s.a.s. pas i kalë prej Mekës në Medine, nuk i din të mirë rrugët e Medines, vendet, njerëzit, dhe gjithmonë me angazhime që kishte me individ dhe delegacione të ndryshme, kishte nevoj për një shërptor afër veti dhe këtë rol e mur Enes ibn Malik. Do të kom shërby dikur rrëdhët 10 vite pejgamberin a.s. Dhe kur pejgamberi a.s. një herë nuk më tha, bile spaku, shenë më të vogël të paknatsis, që mujmë me shprejnë dhe i dikuj kur zdëm me rëndu me fjallë, dhe sa kur është i mërzitëshëm, i bezdisëshëm, edhe nuk në pëlqenë fjallë dhe sjellet e tia, insistimet e tia, niri për me largu, nuk donë me rëndu me fjallë, me afton në herë e veç mu vrajt, apo me lëshu një tonë, një za, veç me thonë, në herë e mërë vesh, është e mjaftushme për të menqërin me kuptu se e të prova, dhe ngushtova shumë. Thët, asë këtë si akum dëgju, Resulullah sallallahu alaihi wasallam ma shpreh pak natsin e ti. Asë nuk më ka qortu asë një herë pse veprove kështu, apo pse nuk veprove kështu. Dhe shërptore ka pas, pejgamberi alaihi wasallam. Ne sa jemi të bezdisshëm me prindërit tonë, kërkesat tonë. Qohët, fëmija, 11, 12, një, shumë, shopretrive që shpijat e prinderve tyne i kanë shëndru në hotel. Han, pen, pastrohon teshat, i e kurosen prej nonës teshat e tia, del dhe vjen me flajt kur tja do qefi. Nuk mandë raporte fare me prindin e vetë, nuk busqesh, nuk bisedon, nuk i tregon se qka të ndodh me jetën e ti, edhe qëka është ma i keqe, i keni pa trendin të këtërit, se sa thartë jënë bo, kur i thu, mos e nuk bënë kështu në kjo sjeli, do të me respektu njerës, që a thënë tjertë, o qëka mre po mërzit në që a menën tjertë, e kom jetën teme, unë e rënë që shdu, unë, e një dembeline vetë, sjelet abnormalet të vjeta, mos i interesimin e ti për shkollimin e ti, për punën, për sende, imbulon me zhargonin e ullë të rrugës, së po më intereson mendimi i tjerëve për mu. Së më intereson për që amenoj në olki për mu, kom jetën të eveve, po që ka dojeve në të fole, se së mërzit na, onë, zakonisht është në periudën e adolescencës më e theksume, kjo non shalans sjeljeve të trinve to. Një gjë e tillë nuk e dënë Allahu Ta'ala. Edaj, sjellet se si sillen me prindër, apo burrat se si sillen me e gratë e veta, apo gratë se si sillen me burrat e tyne, që jënë totalisht të pakujdeshme në
mirësjellendaj burrave të tyne. Islami nuk na ka mësuar që të cilëmi në mënyrë të tillë me prindrit tonë, me bashortet apo bashortin tonë, nuk na ka mësuar që të cilëmi në këtë mënyrë me evladët tonë, që mos me ditë fare çka është ndodhur me ta, çka është ndodhur me shkollimin e tyne, çka është ndodhur me mënyrën e jetesës së tyre, me ka të shoqëru, me shoqërinë e tyne, me ditë, me pas qasje neve në informacion të evladit tonë. Nga intereson për filan këngëtarin, artistin, sportistin, e prindi nuk është interesu për fëmijën e vetë. Andaj, mirësjellja është shumë e rëndësishme për mirëujt, raportet të shëndoshën brenda shoqërisë tonë, respekt të ndërsjellët me pas njerëzit në shoqërinë e tyre. E kjo fillon me edukimin e prindërve të fëmijë ndaj fëmijëve të tyre duke e respektu bashkëshort njëri tjetrin. Burri me respektu gruën në sytë fëmijëve të vet. S'me përdor terma në nënçmues se fëmiu i imiton. Kur është që baba nonës pi thot, shile gojen, qofshi të ndërum, ti e lup, ti e budalic, ti, terma të këtil, kam vrejt që fëmiu i vogël me përdor terma të tila ndaj nonës, pëse i ka dëgju babën të etiketu me terma të tila nënçmues dhe fys, që e denigron personalitetin e saj. Kjo nuk bën vlazën, kjo nuk bën se fut urrejtet e gruja, apo gruja me quajt burin me terma të rënd në nënçmues, që ma ke bo ftyrën si dreq, qka je, si shejtan e qofshë të dërum, qen, rrugaq, dhe terma të tjerë. Shamëll, këtë ditë poshtë, këta që po dalin në për reportazhe, në për rrugë, për klikimet e ndryshme ke patash, se cili një mikrofon edhe, që po ta përmenda, ti që shje me gru, ti që shje me fmit, apo të shkruin, apo të qenë parë gërbet qitë se ndë, se shumë e ka derdin, ti kur ta pyta ato në apo të qenë fmit, e të thotë jo, që atëre pra një mëj, ti. Po jo meselja është që në përmjet të regimit tënë të përfitoj klikime e të përfitoj o në premjerimit tënë dhe shpallosjën e brengës tënde që e ke në mënyrë që unë prej fatkeqësisë tënde të përfitoj. Kjo nuk është sjellje e muslimanëve të mirë. Mi shpalos raportet që i kanë njerëzit, ftohjet që i kanë, nëse nuk dënë me e ndihmu. Dhe kanë thonë, disa dietarë, nuk është mirë me e pyjtë, shokën tënë, vlanë tënë, një musliman me e pyjtë, një musliman, me thonë si ke punë, si e me shëndet, aj me bo, me tu anku të bohat obligim me ndihmu nëse e ke mundësi me ndihmu. Andodhë kjo të ni. Arë njëri me të thonë, vëllas, si e mirë me shnet, që më thanë me bo këtë inqizime, a një qa o bo, si kam që ato, kjo ka mundësi, vëllas, zotit një mëft, hajtë pra se për ngutëm. Qa që e kuptoj kjo, veç për me marë informat, jo për me dasht me ndihmu personin në fjalë. Gruën e shë me plët ankesa smuje, burri është fare i pa i të resumë. Dhe pashtë të turqit një reportajë në rrugë, i tha, a mund të ta telefonon tash këtu live para kamerës të këni, një person të dashur të ndërë. Edhe, po tha, me njëherë, e thiri gruën, edhe i tha, direkt fjalla e parë, unë ty du. Ajo me njëherë e pyti, pse? Qudit, e quditet gruja kur nuk e njën prej te një laft ambel, edhe që të regon kujdesin tante. Me njëheri tha, pse? A reportajët tjetër pas të ne, me ko kështë dash me e kalu vikendin, tante, në një, në A, thot me bashortin tante, endë pa ja të regu pikën e dytë në B, ajo me njëheri i tha B. Mërë edhe shejtan më konë veç më stjem me burin. E kjo është e dhemsh me ndërru vlazen. E gruja më smedasht me najt me burë, ose burë më smedasht me najt me grun e vetë. Njëzit më knaq me shëshni, më smuknaq me prind, njëz më knaq me shëshni, më smuknaq me grun e vetë. Njëz më knaq me sokakër, më smuknaq me evladin e vetë. Jemi të shku të shthur në aspekt moral.
Edhe po mundohemi me të regu moralin e Muhammedit alayhi salatu vë selam. Ndaj sahabët janë shumë të rëndësishëm kur na japin transmetimet të sjellëve të pejgamberit alayhi salam. Shqo për shembull Aisha radiallahu anha si e përshkruan burrin e saj. E dëgjuat ai gru se si u habit me fjalët e burrit apo kur i tha na ki qef një vikend me i kaluun këtë fund javë me qenë me burrin, ende pa e kuptu deri në fund pyetjen, më një herë kaloi te pika tjetër, e ti çfarë tjetër veç mos jetë opsioni me burrin. Dhe sa Aisha shiqoj se po shkon pejgamberin alayhis salam, burrin e saj. Thot, nuk ishte i paturpshëm, ishte i turpshëm Resulullah sallallahu alajhi wasallam, kishte marrë. Kjo si fati muslimanit, me të ardhë marrë. Me respektu ndjenjat e tjerëve. Hyp, subhanallah, në për kafe, në për sendet, puthmet, prekme, zhveshje. Dhe, qka marrë, marrë është ti me bo mi thonë, një laft, këtyn edhe mi thonë, më një mëre në publik. Jemi të shku si njerëzim dhe si shëqëri i jona, ashtu si që ka thonë Muhammed, dhe presheve të kiametit është, që ka marrë dita që njerëz kanë me bo zina në rrugë, më i miri, në atë ku ka me qenë personi i cili ka me i thonë, më një breqetone, apo dilni që ati e mrapa. Dhe më thonë, jo më se bëni këtë punë. Jo më se bëni që të në sikur, që ofë që darub qeni me mecën, që të në sokak me e bom ju pokret, ako mund si bërëm që aty në për mrapa, më se bëni, që më njërë të tëtë, apo ndi me këshirë punën, të ndë. Këshirë punët e tua, kështë për të përzijet ty, a i të përzijet të nditën, të ashan mjekën, të ashan shamin, hup në arabijet, qëka së të thotë, nërsa vlitsinën e vetë, kër e vonë, në publik, është përzijet e ti, dhe është e drejt e ti. E Aisha e përshkruan burri, thotë, nuk ka qenë i pa tërpshëm, ka qenë njëri tërpshëm, nuk fliste fjallë të ndyta, se keni pejgamberin a.s. me usha, nënën, tezën, dajt, migjën, qa dione, ta shusha ka njës këto, javët e krenaris, ka me tasha babën, vlavin, burrin, tash, e mëse nuk i dija kanë me qujtë nga cmim seksual, me onë me të prej këty, me talyp, me shkollypja diku i grunë, se mëse në ma me talyp burrin, një burë me talyp burrin. Allahi, në u dhëzëvë, subhanallah. A dhe të tash, a zëti asha, pejga me në nësëvë, se keni mu sha, fjartë në dyte. A asë nuk bërtiste në mejdan, në përsheshe. I ke po dhe njerë, subhanallah, pikt natës veç kurënin, tu, qa u bo, ju ka të ha, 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 keshë, shokt e ti, edhe s'ka kërkush një mendjen dritur, që menon me mend e veta, mi thonë, u balësh. A di që ka njerëz, është natë, ka fmi, që po i trenën ti njerëzit. Ma me desam nuk e këthente të keqen me të keqe, por falte dhe ishte shpirë gjonë. A ma boni mu, qërshe i boju ne këti? Hajtë se e she ky shëmbëltyr vërtet e përkryer për njerëzimin. Dhe ko po e mërë ti shembo. Ata që kanë jetën e shturur, artista, koktar, drogerasha, prostitute, ko po e mërë shembo. Shembo më të mirë që ku e kete, Muhammedi alayhi salatu wa salam. Mjafton veç mja ledzu biografin, me i dëgju ata që kanë jetu me Muhammedin a.s. Shë vlazem, kur jetën me dikënd, kur bashkë jetën me dikënd, me grun, me evladin, me familjarët e tu, me shokët e tu, sa ma ti për që qelësh me ta, që është bia autoritetit, të njësë normal e kom fjallë. Te Muhammedin a.s. ka qenë kontra. Sa ma shumë që në shëqnu me Muhammedin a.s. qaq ma shumë e kanë dasht, se ka qenë për mu dasht, Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. Pse thot Hazreti Aisha radiallahu anha, hadith tjetër që transmeton Muslimi dhe Ahmedi. Pejgamberi alayhis salam, kur askënd se ka godit me dorë. Shu shoplak, se më për grushta mos të flas. Përveç, kur lufton të në rrugë të Allahut, kur dash burra është me dalë në luft, ka dalë burr. Merë po me dëptin, nuk është sjellë Muhammed alayhis salam në mënyrë të vrasht që me godit dikënd.
Nuk i godiste me dorë as shërptorin e as grun. E të ne, do të me tarë dikush me të folë ty drejtate e grave, ati e ke shëmbëllëtyrë Muhammedin a.s. Kush do të me të folë ty, nëse ti nuk je shëmbëll i këtilë? Musjel ti keq me grunë tënde, a me vajzët tënde dikush do të musjel mire, po. Dhe ki pa të vjerat e këqia, nusën e kom shumë të keqe, vëllohë jo kam asjel djallin në gishtë, qatë do të banë? Shëqika, miro, mashallah, e ka burin si aprish heq, dhondre është i misëmës të aprish qikës, nusja është e keqe, se djalli jepë so ka aprish asaj. E shë mentalitetin e budalaft tonë, në shpijat tonë. Shki qef musjel dikush, dhe qikës tonde, si lëtin dhe qikës dikuj, me grun tonde. Që shke qef ti më usjel ndaj qikës tonë dhe dhondri, silu edhe kërko për djallit tonë më usjel ndaj nusës tonë. E njëjta është reciprocitetin, po e dëgjojmë njëve në politikë, që është e kërku me reciprociteti, e mi reciprocitet këtu në shpijat tona, në raporte qikë dhondër edhe nusë djallë, jo vëllar nusëja mësë të masjele mu djallin, a më qika jeme në të masjele se dhëndrën e kom të mirë, se aprish, kënd se aprish, qikës teme. Edhej, me këto sjele tonë, kemi arrit këtu ku kemi arrit, se nuk e bëjmë, nuk bëjmë drejtësi, po më bëjmë aty ku na pëlqen vetëm neve, ku e kemi interesin tonë. Pejgamber a.s. të regon Aisha në hadith tjetër që transmeto Bukhariu në Muslimi. Thot Muhammed a.s. as njëherë nuk hakmeri për padrecit e bom që i bëshin dajti me preashtim nëse thuj është dispozitët e Allahot. Nëse e shite dikën që ka thuj dispozit zotit, që atërë fliste Muhammed a.s. Ama në padreci që në bom dajti i falte. A nuk e kemi shemblën matë misë si i fali pajdrecit, që një familjarët e vetë ja kanë marë shpinë, kërë dalë për i Mekës, Medinë, Muhammed a.s. familjarët e kanë marë, ja kanë shqit shpinë, kjo e ka qelë në vitin e 8, Hijri, Mekën, e ka qëliru Mekën, ka nëjtë në tentë, në shatorë ka nëjtë. Pësë së përshkën në shpinë, kanë thënë ja Rasullullah, ti Mekës i lindëm, i rritëm, derin, moshën, 53 vjeqare, në qatë vend ka nëjtë, tha, ma ka shqitë, djali migjes shpinë, subhanallah. Dhe kur nuk është hakmar, për kundra zi, ditën Arafatit, në haqë, Muhammed a.s. tha, adetet e gjahiljetit, i njerëzit janë në kombët e mija, dhe po e fali hakun tim, i fali hakët që i kishte dhe njerëzit. Kur shkileshin drejtet e ti e falte, kur shkileshin ligjet e Zotit, nuk shukaste, neve më kontra, rrim, si huta, rrim, qa për të jenë punë, shuj bre më sfal, shuj më sfal. Edhe hoqës i thënë më sfal, edhe hoqëa hoqës i thënë, rrëbre që aty qa për fal. Jo, o dashe që ashtu me full, jo bashkë ashtu së dashtë me full. Ama, me bo mjë shkel drejtat e tia, me bo mjë shkel intereset e tia, mos lasë dhe për drejtat, atëhere eksplodën. Kër shkilen fjala Zotit, kër shkilen ndalezat e Zotit, kër shkilen urnat e Zotit, nuk respektohen fjala të Zotit, e të pejgamberit a.s. për to, qëre për pun tua, hajtë bre se ka tjetër kësht që falë. Që për përzi është, e reqë aty, e i tilë nuk ka qenë Muhammed a.s. A i falte të vetat, për nuk shukaste Muhammed a.s. nëse shkileshin ligjet e dispozitat e Allahut Teala. Kurdo që kishte mundësi me zjedhë mes dy veprave, zjedhë të mëtë letën pejgamberi a.s. nëse në të nuk kishte më katu. Për shumë përdu me shku në haqë. A është ma mi si kur disa që për i shofim interesat që pëdari në përlaj më shku me bicikl, më shku me motor, më shku në kam, më shku, apo më shku me një mjetë të timi që të letësën, për e synetit është me e zjedhë më të leta se i til ka qenë pejgamberi alehi salatu e selam. Nëse ka pas mundësi me shku që fështë dëru me kal, me deve, ka shku ma vidi, nëse me mjetë të timit e ka letësu u timin, ka pas mundësi me zjedhë në vatë, ditën me dalë apo natën kërë ma flatë, e ka zjedhë flatin. Ka pas mundësi një të ftoft apo të nxehtë me pi të vogtë, e ka zjedhë të ftoftin. Gjithmonë ka zjedhë mes dyjave, më të letër a ditën transmeton Bukhariu dhe Muslimi.
Le që është sjellë mirë me njerëzit e mirë, po është sjellë mirë edhe për me njerëzit e këqin, nëse ka pa rrezik prej tyne. Për me ul sherrin. Për shembull ka një njeri, thot Aisha radiallahu anha, thot derisa isha me pejgamberin alayhis salam, njëri kërkoi leje me hyj, trokitin derë dhe kërkoi leje me hyj te pejgamberi alayhis salam. Tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi's ar-rajul min bi's al-ashira. Sa njeri keq dhe sa rodin, fisin e keq e ka që këtë person, që po vjen tash. Mi po kur hyni, Muhammed e sa musjel but me ta. Hazreti Aisha u habit, ishte mrapa, erdes, dhe u habit me sjellet e butat pejgamberit e sam, dhe pse ishte i sjellshëm me ta. Tha Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, pasi dula i person, tha ja Rasulullah, ti i fole disa fjalë për këto dhe i përshkrujte se nuk u buri mirë, e pse u sjellëm asaj në aq but dhe ishe i sjellshëm me ta, ta pejgamberi sa më Aisha. Njeri më i keq është ai për cilit njerëzit ikin duke u friksuar nga e keqja e tij. Njeri më i keq të Allahit është ai person që njerëz tutën për sherrit ti. Dhe kur e shohin, mënohen me u sjell mirë. Mënohet se tutet e qet prej punës, e ngrit pa di, ka ligjin dorë, ta bën zullumin, zullumqari, shumë sherre mund me të bo. Për e tutës, mësë të vjene deri të ato sherre, silët mirë. Që këj person që i tutën njerës, për e sherri ti, të adinë se të Allahu është këj person, shumë i kjo që hadithë të transmeto Bukhari i Muslimi, Tirmidhiu dhe Ebu Davuti. Pejgamberi alayhis salam tregon Ibn Abbasi djali i Axhës ti, thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishte njeri më bujar. Po më bujar ishte gjatë muajit Ramazanit. Ishte shumë dardhans Muhamedi alayhis salam. Nuk refuzonte njerëz kur vinin dhe i kërkonin diçka. Nëse kishte mundësi mi ia dhon, ia jepte Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberi alayhis salam thot në Ramazan ishte ende më bujar se sa edhe jashtë Ramazanit. Disa i qenë vetëm në Ramazan mundet me dhonë një vitër, një zëqatë, mëse në 11 mujë, si puna e kombonjes, kombonja që vetëm në korrik, e korë gëruni, mëse 11 mujë, gjithë me ja gjithë një garajsh me nëjë që atje, slunë, heqë, do që qështu e kanë. Veç në Ramazan ishe aktiv në gjami, mëse 11 mujë si janë. Në Ramazan ishe me dhonë nëjë sadak në ndimes, mëse në 11 mujë, nuk ishe të jenë aktiv. Vetë pejgamberi alayhis salam dërum vllazën për mos me zgjatë më tepër, ka qenë person që ka dhënë shëmbulltyrën më të mirë, se ka qenë njëri tërpshëm dhe me mirësjellje të lartë. Për shembull, aq ka qenë i tërpshëm, thotë Abu Said al-Khudri, thotë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishte më i tërpshëm se një virgjëresh, një vajzë e cila ka marrë. Ja përmend virgjëresha për turpin e tyne. Sot kontra për në ndodhin më abetin dhe për shkullat tonë, vajzët sot të ngutë zë djalin, që a ki mërë që për ullë kryt, koko që a kok që i marru. Sot vajzët i qënë, për një vit e juj, se si silën sot vajzët me ta, shoqet në klasë, në rrugë, se si e nalë dhe thot, e, ama bre Instagramin tëndë, ama adresen, ama, kjo ingratin nëse dënë, mos me ranë kontakt me ta, me njëherë e pyjtë, pëse, qa ki, qa, oh, qa kokshe, dhe ti kështua, dhe ti e do të thëtë jë normali i shoqnis. Dhe sa, Muhammed Alisam ka qenë njëri, i tërpshëm ka pas marë. Kur diqka nuk i pëlqente, atë e vrenim nga ftyra e ti adithin Bukhari Muslim dhe Ibn Majah. Në ftyre kanë marë vesh. Së pi pëlqente diqka, u skuqë, sëndë, mi po, dorën të Rasulullah sasam, kur do gjënë të nej, sjeli jo të mirë, në i bërtim, piskam, në i pyqje që nuk i pëlqente sënde, i vinte keqë mi a thonë, në ftyre mërnin vesh sahabët, a që ishte i tërpshëm. E të ne për shemëll, ta thot fjallën e rëndë, shantë, bënë edhe i thu, pëse i tha, deshta. E musmanin, mashkull është, femën, sot, barazi gjinore i kemi, sot, kret të shanonën, dhe femën të shanonën, dhe të shanë rëdë sënde. Ta zer rrugën me kërë, edhe e këqyrë, të vjen kështu ne, edhe i thua, ka mundësi me lëshu, thot jem të prit dikant, lëshu rrugën se e ke zonë, do me dal njëri për shpisë, për banesës, more t'i boj e t'i kthej,
الربط është me bërtim të madhe, subhanallah, është e femën është. Që nuk nënkupton që mashit si kemi ma të këshi, mashit i kemi alamat fliqt në goj. Lajna për mi sëft, inshallah, lajna mund sëft me marrë shëmbëltyr, vetë Muhammedin, alayhi salatu wasalam, zati qëllimi dhe i ligjërimit ton, është që t'japim shembuj nga ai që Allahu na e ka qu si shembull, ajo është Muhammedi alayhi salatu wasalam. Allahu na takoft me ta, ja Rabbi, Allahu na mundsoft që atë që e dëgjojmë edhe ta zbatojmë në mënyrën më të mirë në jetën tonë. Zoti ju rujt, Zoti ju dhasht mirëqenje, mirësi dhe pranim të veprave të mira. Dhe e takimin tonë të radhës beqi në përkujdesin Allahu të selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.